parë që lojtarë me kontribut të jashtëzakonshëm tek skuadrat e tyre dhe në nivele shumë të larta futbolli, nuk kanë dhënë maksimumin tek ky European. Pra janë lojtarë të cilët nuk janë shprehur dhe nuk kanë dhënë paktën atë lojë që japin tek skuadrat e tyre, atë kontribut që kanë ke skuadrat e tyre ku shumica e lojtarëve, sidomos paktën në ekipin anglez, po jo pse jo dhe atë francez, këto dyja që janë dy skuadrat më të kritikuara. Kanë lojtarë të cilët në skuadrat e tyre kanë një kontribut të jashtëzakonshëm, janë titullar të padiskutueshëm, janë lojtarë të cilët kontribuojnë tek skuadra dhe janë në nivele shumë të larta të futbollit. Por që nuk e kanë transmetuar dhe nuk kanë dhënë asgjë nga aftësitë e tyre, qoftë individuale po qoftë dhe kolektive, sepse është shumë e rëndësishme nëse ato nuk mund të japin aftësi individuale të paktën në kolektiv, pra të bëjnë shërbys të shokëve të tyre, dhe këtë nuk e kanë bërë. Ka shumë lojtarë të cilët, siç marke zakonisht tek ekipi anglez ku nisem gjithmonë nga Walker, që është një lojtar që është e bon crown vis, ku themi lojtar që çdo sekond del në fundore për të krosuar, paktën me këtë Angli që kemi parë deri tani, që është në kaçe, kemi edhe mbase mund dalin deri në finale, mund të kenë dy ndeshje, por mund të kenë vetëm një, por që nuk e kemi parë deri tani. Dhe kjo është një pikpyetje e madhe për të gjithë futbollistët. Ama kemi parë krau tjetër goxha futbollistri që kanë dhënë dhe kanë shprehur mjaft mirë vlerat e tyre, çka për to është një vlerësim shumë i madh personal i tyre për nga ajo, po edhe personal, sepse ato mendojnë mbas edhe te karriera e tyre, pra është fillimet e karrierës dhe normal që janë shumë më të përkushtuar. Josa, më bëri përshtypje një deklaratë një ish futbollistit të Liverpoolit, Carragher: Anglia po thyen çdo lishë të futbollit, nuk mund të kualifikohet gjithnjë një ekip që luan kaq keq, thot. Me pas fat deri këtë pikë. A mendon dhe ti kështu, domosë si e lexon këtë deklaratë? Unë kjo është një, nuk jam këtu për të diskutu se çfarë ka thënë Carragher. Carragher është një lojtar i madh, ka luajtur me Liverpoolin, një stoper shumë i thjeshtë ka qenë. Sepse ka bërë Giron deklarata e tij në media, është. Por thjesht ai është ka një influencë shumë të madhe për faktin sepse gjatë gjithë kohës komentonte kampionatin anglez, është në komente. Ishte lojtar i madh i Liverpoolit. Ja, gjithë si lojtarët e ekipit, no? Pra, unë dërsa komenton kampionatin anglez, ai është aty për atë punë. Kështu që unë nuk besoj një skuadër që mund të lozi kaq keq. Problemi i Anglisë është tashti në këto momente Anglia është futur në një dilemë shumë të madhe. Pra, kjo skuadë do të luajë me 3, do të luajë me 4 mbrapa. Sepse në ndeshjen e fundit luajti me 3, me 5 apo jo Alban? Po. Edhe tashti. Po, ndryshoi për herë të parë. Edhe tashti, po. Triple me Saka. Po, duli skema, domethënë ndryshoi. Ndron gjatë lojës. Ndron gjatë lojës, por unë mendoj që po erdhi efikase, bëri golin Saka. Unë i doli për Saka e bën golin nga krau mat. Po pra, nga që ndrun krau them, e realizoi shumë mirë atë. Po. Do të shkoj për 7 ndrimi krau. Unë mendoj që Anglia duhet të shikojë shumë mirë problemin e sulmit. Duhet të shikojë shumë mirë problemin e sulmit, sepse kemi lojtarin i cili është në sy të gjithë opinionit sportiv, Bellingham. Pra Bellingham të rigjet shumë edhe nuk shkon ndimon në kohën e duhur Harry Kane. Pra për mendimin është e lidhur, pra. Po, edhe Foden ka momente që fillon lojën në krah, pastaj futet mrapa sulmuesve. Pra, këto lojtarë, të cilët kontributin e tyre më të madh e kanë pas në pozicionet e tjera me skuadrat e tyre gjatë kampionateve, këto lojtarë këtu kanë ndryshuar edhe pak.